Numër alarmanti të prekurve nga fruthi, 134 persona janë regjistruar gjatë javës së kaluar. Nga Instituti për Shëndet Publik thonë se ky është numri më i madh i të prekurve në krahasim me javët tjera. 48 pacientë janë nga Shkupi, 25 nga Struga, 23 nga Kumanova dhe të tjerët nga qytetet tjera. Ndërkaq numri më i madh i të prekurve janë mbi moshën 30 vjeçe. Sipas epidemiologes Gordana Kuzmanovska, kjo ndodh nga që persona deri në moshën 30 vjeçare kanë marrë vetëm nga një dozë vaksine kur kanë qenë fëmijë dhe nuk kanë imunitet sa duhet. Në këtë javë, faktikisht javën para prake, numri të sëmurve shënon 134. Mund të them se në 10 javët e kaluar, numri të infektuarve në kontinuitet ka qenë rreth 100. Megjithatë, ky është numri më i madh i të prekurve deri tani, që kur ka filluar epidemia. Ndonse nga Instituti për Shëndet Publik thonë se numri më i madh i të prekurve është në moshë madhore, ministri i Shëndetësisë thotë se epidemia e fruthit ka gjasa të ulët pas mbarimit të vitit shkollor, ndërsa vlerësimet janë se epidemia do zgjas deri në fund të këtij viti. Klinika utrojim afme. Sot patëm një takim të shkurtër me epidemiologët në ministri. Pritshmërit janë se është e mundur që të ketë ulje në numrin e të prekurve pas mbarimit të vitit shkollor. Nga Instituti për Shëndet Publik njoftojnë se fruthi është përhapur në gjithse 22 komuna apo qytete, që nga fillimi i epidemisë së fruthit janë shënuar gjithse 1524 raste, ndërsa që kur ka filluar vaksinimi në përshkolla, janë vaksinuar 25.800 fëmijë. Ndryshe, në lidhje me masën që ka sjellë Ministria e Shëndetësisë që fëmijët e pavaksinuar mos të regjistrohen në shkollë dhe qerdhe, ka reaguar edhe Komisioni për mbrojtje nga diskriminimi. Ky komision konsideron se nuk ka diskriminim, pasi që masa ka një qëllim legjitim, objektivisht të justifikuar, në përputhje me nenin 5.8 të ligjit për parandalim dhe mbrojtje nga diskriminimi.